Përshëndetje të nderuar shikues. Në emisionin e sotëm do të flasim me zëvendës ministrën e punëve të jashtme dhe diaspor zonjen Liza Gashi. Me zonjen Gashi do të flasim për me përgjithësi për diasporën, si dhe për takimet eventuale dhe të saj, si dhe për në planet e ardhshme të kësaj ministrie për bashkëqytetarët tanë. Zonja Gashi, mirë se erdhët në emisionin e jashtë. Mirë se u gjeta, ju faleminderit për ftesën. Atëherë dim që ju jeni marrë gjithë të erë me diasporën dhe tani veç jeni në ministri dhe keni një përgjithësi tjetër. Aktualisht jeni duke të pasur takime me bashkëqytetarët? Po, është e vërtetë që angazhimi me diasporën nuk fillon me pozicionimin tim në kuadër të punës së Ministrisë së Punëve të Jashtme, po është një prej angazhimeve që ne kemi pasur profesionalisht ndër vite. Punën që po bëjmë ne si Ministri e Punëve të Jashtme është direkt me bashkëqytetarët tonë, të cilët jetojnë në vende të ndryshme të botës. Kemi takime të rregullta dhe takime të shpeshta me grupe të ndryshme të mërgatës tonë, po edhe përmes misioneve tona apo tentojmë me e ndryshu formatin e takimeve. Si hapi parë shumë e rëndësishme me kuptu ndryshimin që ka ndodhur në kontekst të organizimit, për faktin që si qeni të informum, të kalumën kemi pas një ministri diasporës dhe investimeve strategjike dhe një ministri të punëve të jashtme. Kanë qenë ashtu dy entitete. Pikrisht të kjo pjesë kanë pas vërejtje bashkëqytetare që tani një është hequr Ministria Diasporës dhe tani pikrisht në këtë aspekt jeni duke mbulu mjaftushëm diasporën? Unë mendoj që shkrirja e këtyre dy institucioneve në një, në fakt e fuqizon rolin e diasporës, si hapi parë, e ndërton çet mekanizmin e hallkave institucionale të ndërlidhura, por në të njëjtën kohë e shton një portofolio ambasadave dhe konsulatave tona, por me bu një punë direkte me bashkëqytetarët tonë. Për te i pjesës të shërbimeve që ne i ofrojmë në kuadrë të misioneve diplomatike dhe konsulore, sa i përket shërbimeve të dokumentacionit për bashkëqytetarët tonë, qëllimi jonë në kuadrë të në bashkëbisedimeve është fillojmë të ndërlidhim struktura cilat egzistojnë në diasporë, do të nuk ka nevoj për struktura të rena, sepse në dër vite bashkëqytetarët tonë kanë qenë shumë mirë të organizuar. Është një grup shumë divers i organizimeve në diasporë dhe për mua shumë e rëndësishme që ky diversitet me mbajt. Do të thonë mos me pas nevojë me monopolizuar. Kur flasim me për diasporën si tërsi, në cilat shtete jeni të fokusuar më shumë? Shikoj, për neve diaspora, do të thonë mërgata jonë është shumë heterogjene. Dhe pse i bashkon, do të thonë komplet ndërlidhja me vendin, sa i përket tematikave caktume, ato dallojnë si përka për kërkesat, si përka ofertat. Nëse shohim diasporën e cila është, ose mërgatën tonë e cila është koncentrume në Evropë, kryesisht kanë kërkesat ndryshme pej diasporës tonë në Turqi. Do të thonë, ka një dalim mes kërkesave dhe ndërlidhjes që kanë me vendin. Ne në përgjithësi nuk kemi një lokacion shumë specifik, që thojmë, jemi vetëm të punu me Slovenin, ose me Gjermanin, ose me Zvicrën. O shumë e natyrshme në lokacionet ku ka një mërgatë më të madhe si në rastin e Zvicrës, Gjermanis, Shteteve Bashkume të Amerikës, Mbretërinë e Bashkume, shumë, do të thonë, po flasim për numra të cilat dallojnë me diasporën e cila jeton në Panama ose në Australi. Kështu që në këtë drejtim ne jemi të synuar që në kuadër të modelit të ri, bashkëbisedim dhe dialog të kemi të hapur. Vitin e kaluar kemi lansuar platformën dialogu me mërgatën, që kemi pas të pikrisht dhe këto i kam disa prej pyetjeve. Disa lokacione, edhe qëllimi ka qenë për me dëgju zonin. Për mua shumë e rëndësishme që në rrugtim tonin të ndërtojmë këto mekanizmat ku gjithë mund të adresojnë kërkesat po dhe problemet, sepse mendoj që kërkesat për me bo diçka bashkarisht janë shumë të rëndësishme. Po dhe problemet duhet me u adresu në mënyrë që mos i përsërisim, do të thënë kemi hapësirë për me i përmirësu edhe gamën e shërbimeve që ne ofrojmë si ministri, po dhe të njëjtën kohë gjejmë forma kreative me kapacitetet që kemi, si ato financiare, si ato humane, të bashkërendojmë kërkesat që ka mërgata jonë. Në këtë drejtim, është shumë pashtu e rëndësishme, që zani tyne me qenë primar në kuadrë të politikë bërjes, sepse ne jemi aktualisht në dy levize, një ka të bëjmë ndryshimin e ligjit për diasporë, që do të jetë një ligjiri për diasporë në mërgatën, dhe ligjit dhe strategia
për qasjen ka shi diasporës. Ju jeni të informum që nga 2012 dhe 2018 kemi pas një strategji për diasporën në kuadrë të ish ministrisë të diasporës, tash me shkrirjen e ministrisë, do të thënë dy institucione, me fuzionimin e dy institucione në një, ne shojmë diasporën për te... Kjo e nga dalëson apo e përshpejton kër jemi të strategjia? E përshpejton procesin e para, edhe dyta e jep edhe një impetus të ri në këtë drejtim, e që ka të bëj me avokimin direkt në diplomaci, qasjen direkte të këshërbimet konsulore, edhe një hapsirë shumë ma kreative sa i përket pjesës e diplomacis publike, ku mërgata jonë mundet me lujt një rol aktiv. Një jemi shumë koshien të realitetit sot që 33-at cilat jenë linde rritën diaspor, jenë pjesë e platformave politike në vendin pritës, si kanë mëri në nivelin e përfatsuzve në asamblen, lande, në... Kër i përmend një këta persona, sa janë të përfshin në institucionet e Kosovës, sepse një prej kërkesave tyre është përfshirja direkte këtu në institucione, përfshi qeveri dhe kuvend, sepse kanë, është kërkesë tyre që t'jenë të involuum direkt. Dhe më thënë, në këtë strategjin t'uj, bëjnë pjesë kjo? Edhe kur pritet ndodhin, jo, kur pritet realisht. Për disa da po flasim, në këtë ministri janë 10-33-a, cilë kanë arë nga mërgata për me kalu ekspertizën e tyne në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në kuadrë të programit për diplomaci qytetare. Program kjo që është lansu vitin e kalum, e që ka pas dikun një numër të madh të aplikantëve, rreth 173 aplikantë, kanë apliku për me arë ministri për 10 pozita. Ne këtë program, po që jemi në implementim e sipër programit, do të lansojmë thirrjen e dytë të gjeneratës së dytë të Citizen Diplomacy Fellows, ose qytetar diplomat, ku ata angazhohen direkt në ministri. Këtë vitin, gjeneratën e dytë, synimi jo është që të arrisim programin, si përka numrat, po ashtu edhe përka tematikat. Aktualisht, këta 10 persona që i kemi në Ministrinë e Punëve të Jashtme, jënë duke punu direkt në politikat e Ministrisë Punëve të Jashtme, të edhon e impulsin e tyne sa i përket perspektivës e një të riu të rejet në diasporë. Kur flasim për shambull, për jetin e studentave në diasporë, kur flasim për rolin e shoqatave që kanë në diasporë, kur flasim për rolin tematik që kanë shoqatat e ndryshme, të azom shoqata e mjekve, shoqata avokatve, shoqata inxinjerve, me gjithë format, qysh mundemi këto shoqata me i kanalizu energjinë e tyne për transferin e dijes në Prishtinë, në Tiranë, në lokacionet tjera, po dhe mbi gjitha me gjithë hapsirë ato shoqata me bashkëve pru. Nëse shuhim një lokacion specifik, po marë për shambull Cyriu, nëse kemi 50 shoqata në Cyri, ideja është e shoqatat mos me qenë vetëm të ndërlidhura me Prishtinën e me Tiranën. Ideja është ato shoqatat bashkëve pruin, sepse ato janë në shërbim të qytetarve për me pas një ndërlidhje me vendin e origjinës, për me mbajt identiteti. Por me gjitha të kërkohet vullneti tyre këtu? Sigurisht po, kërkohet... Këtë angazhimi ty në... Pikrisht në këtu dhe e kam pytje ndërlidhur me këtu. Nga takimet me këto shoqatat që i përmendet dhe klubet dhe bashkëtetarëve atje, cilat janë kërkesat konkrete, nëse mund sepse emisioni është 30 minuta dhe të mundohemi gjitha këtu ti përfshim? Ka kërkesat të ndryshme, po përfilloj me kërkesin e parë, ka të bëj me pjesën e mësimit plotësues gjuhës shqipe, që është një breng e shumë prindëve në diasporë për mësimin e plotësues gjuhës shqipe. Një ka të bëj me ngritjen e kapacitetit për me institucionalizu mësimin plotësues gjuhës shqipe. E dyta ka të bëj me certifikimin e gjuhës shqipe, që më u njoft si gjuhë certifikuar që ato 33 të cilat i vijojnë mësimin plotësues gjuhës shqipe të marrin një, domethënë dokument zyrtar që i njihet kapala pritëse. Pastaj kërkesat e shumta për kampe verore, kampe dimërore, për ekskursionet në mënyrë që me pas një ndërlidhje për te xhirit familjar me vendin e origjinës. Mëndej, kalujem të kërkisat e grupeve të profesionistëve që të kanë bëjnë me hapsiren që kërkojnë me ju kriju për me japë do të thonë ekspertizën e tyne. Nëse shohim në nivelin universitar, ne kemi një kapacitet të jashtëzakonshëm të diasporës shkencore. Ideja është tani me punu me gjithë forma për me angazhu ata në kuadrë të universiteteve, si për shambull ligjerus që vinë në universitet, si mentorë në kuadrë të tezave të ndryshme, po dhe në kuadrë të pjesëmarrjes, për shembull, në kuadrë të këshillit kombëtar për shkencë, ku profesorët nga diaspora kanë
pjesë, kanë qenë pjesë e këshillit, pjesë e draftimit të këtij planit kombëtar për shkencën, po edhe të luajnë një rol aktiv. Sidomos duhet pas parasysh, jo vetëm know-how, po edhe eksperiencën që ata kanë krijuar në vendin Prizë, po edhe procedurat. Për shembull, nëse po marr për shembull një profesor i cili është në Universitetin e Dublinit, i cili është ligjërues, profesor në atë universitet, hulumtues, ka hapësirë atë përvojë, atë njohuri, jo vetëm me u kthy direkt, kthimi do me thonë për neve është i dëshirueshëm, por ne duhet kuptojmë që në rrugtime si për me diasporën, duhet me gjithë format të ndryshme të angazhimit, jo të gjithë munden me u kthy mbrapa. Pikrisht këtu, a është më rëndësishme që ata të jenë atje dhe të bëjnë një tipjari atje, një promovim të Kosovës në aspektin e përgjithë, të ndihmojnë vendin nga atje ku janë, apo duhet vinë pa tjetër këtu? Unë besoj shumë në rolin e qytetarit diplomat, si mrena vendit, si ashtë vendit. Ndërvite, diaspora jonë edhe pa u kësy, ndërvite e kanë ndihmu Kosovën jashtë zakonishëm. Unë besoj që diaspora jonë aseti më i rëndësishëm që ne kemi. Në këtë rrugëtim, diaspora na ka ndihmuar në ditë shumë të vështira, mos do të thonë shumë e rëndësishme ne, po ashtu në rrugëtim e sipër, mos të harrojmë kontributin e tyre. Unë e shoh rolin në dy anë. E shoh rolin për ata që dëshirojnë me ndihmu nga vendi Prizë, jo vetëm me ndihmu Kosovën, po me ndihmu edhe rrugtimin e tyre. Në aspektin ka hapësira të ndryshme për avokim, ka hapësira të ndryshme për facilitim. Shiko për shembull, aktualisht ne jemi të mbajt forumin Kroaci-Kosovë. Është shumë e rëndësishme që diaspora jonë, e cila është aktive në botën biznesore, të ketë ndërlidhje me palën kroate, dhe atë ndërlidhje me palën kroate ta përcjellë edhe tek vendi i origjinës. Është po ashtu shumë e rëndësishme kur kemi një diasporë e cila për shembull është në Kroaci, është ekonomikisht e involuar dhe e pasur në ato sfera, të mendojnë të kenë edhe një zyrë në Prishtinë, të kenë edhe një zyrë në Prizren, sepse kemi shumë nevojë për me kriju këto urat e bashkëpunimit. Po unë nuk besoj që vetëm kthimi fizik mundet me bën ndryshimin. Unë besoj shumë, sidomos pandemia, besojnë që nga ka dhonë një mësim shumë të mirë. Jo vetëm neve si individ, po mendoj edhe struktura. Për shembull, nëse kishim bisedu për angazhimin e diasporës për me shtu substancë në kuadër të emisioneve të radio-televizionit Kosovës. Para tre viteve, kur unë kërkoja angazhimin e diasporës për mes Skype, për mes Zoom, ka qenë shumë e fështirë, sepse gjithmonë pej anës producentit ka thonë që shikusi nuk është mësu me pa dikën prej Skype-et. Mirë po pandemia në dha një mundësi shumë të mirë për me reflektu dhe me kuptu që nuk ka shumë rëndësi lokacioni për me japë ekspertizën. Ti mund të jetosh në Bangladesh, mirë po, kur je koha për ekspertizën, debatin për ekspertizën tënde, ju mund të kyçeni direkt online. Në shtatë ajo është kontribut, do të thonë nuk është edhe në këtë drejtim, nuk mundem të them që është kontribut minimal ose maksimal, sepse unë besoj që ne duhet të ofrojmë çet paketën e shërbimeve të shumta, kërkesave të shumta, që i përshtatit një grupit heterogen. Diaspora jo nuk është një grup homogen që të gjithë kanë kërkesat e njëjta. Unë thash, dikush është i interesuar për mësimin plotësues, ai që nuk i ka fëmijët, nuk ka fëmijë fare, ndoshta është i interesuar vetëm me ardhmë dhon ekspertizën, ndoshta është i interesuar virtualisht më kyç me ndihmën i studentit në Universitetin e Prishtinës. Sa luajnë rol ato në ofrimin apo të shërbimeve për bashkëdhëtarën këtë rast, po edhe njëkohësisht sa janë ata prezent afër tyre për të dëgjuar këto kërkesat e tyre. Misionet tona diplomatike dhe konsulore janë shumë të rëndësishme në rolin e diasporës. Ndër vite, këto mekanizma nuk është që kanë qenë shumë aktive në kuadër të rolit diasporës. Për faktin që më tash, ne kemi pas një ministri diasporës dhe kemi pas një ministri të jashme. Dhe kjo e ka pas efektin e vetë. Kështu që në këtë drejtim, tani me fuzionimin e dy institucioneve, është fuqizu pikrish këtu rolit diasporës. Ne jemi duke punu për me i finalizu pjesën e shërbimeve, rritjen e gamës shërbimeve në kuadër të misioneve tona konsulore, me përmisu qasjen kashtit diasporës që kanë misionet tona diplomatike dhe konsulore, po edhe me mbritit e nivel ku aktualisht jemi unë zakonisht kërkoj gjithmonë më shumë, sepse unë mendoj që aktualisht, jeni knaqur aktualisht?
në rrugtimin ton ka shumë përmisime. Po të njëjtën kohë ka shumë hapësirë për mu përmisu. Ne nuk duhet të jemi të vetkënaqur me shërbime që kanë ende hapësirë për me u avancu. Tu shku të kjo pjesa e ofrimit të shërbimeve, unë thashë, më rëzishme ofrimi i shërbimeve, mbi gjithashtë qasja që kemi në kërshi qytetarit tonë jashtë vendit, dhe pjesa tjetër është gama shërbimeve që ofrohet në paketë. Posojmë për shambull, ju vini në misionin diplomatik konsulor në Düsseldorf, edhe kërshi marjes së shërbimeve, fmi tu i kanë mundësi me pa një këndë për fmi. Të dhënë, neve na duhet me gjithë forma sa më shumë, e sidomos me lidhë gjeneratën e 2 të 3, sepse prindrit e tyne kanë qenë ndërlidhur me Kosovën gjithmonë, po kanë edhe një ndërlidhje shumë më emocionale se që kanë fëmijët e tyne. Synimi jonë strategjik si Kosovë është vazhdimisht me avancu ndërlidhjen me gjeneratën e 2 të 3. Një gjeneratë ne e kemi të lidhur, sepse ata nuk i lidhë vetëm institucioni direkt, i lidhë komplet rrugtimi tyne prej vendit origjinës, janë vendit për me pas një jetë më të mirë, e rrugtimi historik sa i përket sfidave që kemi kalu si shoqni, tash dikush që është lindë e rritë në Zvicër, e që unë tash në këtë institucion, aktualisht kemi 10-33-a, cilë të kanë arpi diasporës, për ta është pashtu shumë rëndësishme me kuptu Kosovën për te i ndërlidhjes familjare. Në botën profesionale me kuptu që funksionon Ministria Punëve të Jashtme, me kuptu ku mundë me dhona ta input në kuadrë të rrugtimit Ministrisë Punëve të Jashtme. Është vërtetë që ata janë angazhu këtu në kuadrë të një programi specifik 6 mujor. Po qëllimi jonë është që ndërlidhja tyne, pa marë parasysh a do të qëndrojnë ata në Kosovë mas 6 muja apo jo. Është shumë e rëndësishme me kriju ambasador jo formal, që ata kur janë mrenda sistemit, e kuptojnë që është sistemi, i din format ku mundën me kontribu, pas ta ata kutë unë jëmë shumë e bindur që gjdo bursist që është aktualisht në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në momentin kur leviz edhe jashtë vendit, kanë me pas një ndërlidhje me Kosovën shumë ndryshe se dikush i cili nuk ka pas ndërlidhje me Kosovën, nëse vjen vetëm një herë në vjet, i takon hallat dhe dajt. Pa dash me minimizu rolin e hallave dhe dajve cilë të ta i këtakojnë, sepse është shumë e rëndësishme. Ndoshta i kemi disa pytje që mos t'i mbesim bërsh, ndoshta edhe shikuzve cilat i kam institucionalizimin e kontakte me partnerën ndërkombëtar në shërbim të nevojave të mërgatës, dhe më thënë, kjo ka qenë edhe një prej zotimeve dhe të në takimin në dialog me diasporën. Si e keni mendu këto? Qëkon, ne jemi të punu në koncept dokumentin e mësimit lëcuz gjuhës Shqipe, bashkë me palin shqiptare, ne duhet në tri halka jemi të punu. E para ka të bëjmë... Po, kjo është shumë e rëndësishme me ditë konceptin tonë në kontekst me vende specifike, sepse si cili vend i ka specifika të reja. Për shambull, nëse marim Suedin, Suedia ofrën mësimin plëcu zgjuhës Shqipe, e ofrën të paguar për anës tyne, sepse ata e kanë top prioritet në kuadrë shtetit socialit, këtë pjesën e diversitetit. Po, që kanë neve na duhet me palin e Suedis, është me gjithë forma, sepse mësust e gjuhës shqipe janë në prak të pensionimit një pjesë e madhe. Me gjithë forma që me incentivu 33-at, cilë dojnë me ofru mësimin plëcus gjuhës shqipe, me lëvizën këtë tretim. E dyta ka të bëj me kanalizimin e kulturës jashtë vendit, në këtë drejtim. Jemi të punu bashkë me ngushtë me Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sportit. Ju jeni të informum që Ministria e Kulturës po ashtu ka ndërtu një grant të mobilitetit për artistat lokal, cilë dojnë medalë dhe me ekspozu jashtë vendit. Kjo është në dy aspekti. Një ka të bëj me pjesën e qytetarëve të aty në shteteve, po mbi gjitha ka të bëjë edhe me diasporën tonë, me gjithë forma, me ofru që me njofë Kosovën për mes festivaleve, me njofë Kosovën për mes orkestrës, me njofë Kosovën për mes filharmonisë, në mënyrë që me kuptu që Kosova ka një diversitet. Në këtë drejtim, po ashtu, ne kemi si ministri, kemi ndimu dikon rrëth 50 shoqata, cilat kanë bu aktivitet mërenda dhe jashtë vendit në kuadër të programeve të ndryshme, si ka pjesa kulturore, si ka pjesa edukative. Këtë vit, vitin e kalum kemi lansu platformën Shio Kosovën, e cili ka qenë një rrugëtim në për gjithë Kosovën, si pjesë e dialogut me mërgatën që kemi zhvillu jashtë vendit, po dhe me shfryzu kohën verore, ku kemi një numër të madhë të bashkëdëtarëve tonë që vinë në Kosovë, për me i kuptu sugjerimet dhe kërkesat e tyre. Tani, këtë platformë që jo Kosovën, këtë vetë një do të vazhdojmë, po do të vazhdojmë formatin e kampeve verore dhe dimërore për gjeneratat të ndryshme. Do më thëmë po flasim për fëmi që janë 5-9 vjetë, për fëmi që janë 9-15 vjetë. Në mënyrë, ne dojmë me rritë kapacitetin e këtyne programeve, e para, edhe dyta dojmë me rritë ofertën. Ministria Punëve të Jashtme dizajnon politika,
Ministria Punëve të Jashtme faciliton partneritet, sepse ne kemi një shoqëni civile shumë aktive, kemi një botë të platformave ekonomike shumë aktive. Qëllimi jonë i strategjisë të re është strategji e partneritetit, sepse si institucion ne kemi një mekanizëm distribuus që në misionet tona diplomatike, që kanë hapësirë të pafund për mu përmisun kuadër të shërbimeve që ofrojnë. Kemi një hapësir në venet të ndryshme, ku kemi shoqata të regjistruara edhe shoqata të paregjistruara, cilat e luajnë një rol shumë specifik në kuadër të komunitetit. E këtu kemi hapësir për me kriju mekanizma për mund të lidh me njëri tjetrin. Shumë thjesht me ditë studentat në Austri, me ditë që ekzistojnë studentat e shoqatave në Zvicër, në Suedi, ata me një ndërlidhje të tyre, një lloj rrjetizimi, po që ne fasilitojmë ndërlidhjen. Ne nuk e menaxhojmë ndërlidhjen, po facilitojmë ndërlidhjen. Kjo është çësia, do të thonë, ndryshimi që ka ndodhur. Ne nuk kemi nevojë ta shohim Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës si, do të thonë, pjesë ku ne dizajnojmë politika, hartojmë politika, aprovojmë politika, po implementimi duhet të jetë. A janë hartuar dhe implementuar strategjit në fushat e diplomacisë ekonomike, e kam fjalën këtu edhe kulturore, në shërbim promovimit të potencialit ekonomik, turistik, është kjo një lloj diplomacie që është përmend disa herë dhe ju vetë që e përmendet në dialog me diasporën e keni thënë edhe këtë. Çfarë ka ndodhur në drejtim? E para është për herë parë kemi kriju një departament për diplomaci publike, po ashtu kemi finalizu strategjin për diplomaci publike, që është strategji e mrenshme e institucionet. Do dhe nuk është strategji që kalon në aprovim të nivellit qeveritar, po është në kuadrë departamentit për fakti që ka qenë departament i ri. Aktualisht, jemi duke punu me USAID-in në pjesën e diplomacisë ekonomike, me fuqizu brendin Made in Kosova. Që ka do të ndodhë, është në kuadrë misioneve diplomatike, po kryojmë këndet e produkteve Made in Kosova, po dhe po kryojmë platformën e produkteve Made in Kosova. Njëtë në kohë, paralel me këtë, po kryojmë hapsirë për me pasë sa ma shumë forume ekonomike, cilat ndodhin në Kosovë, sepse shumë e rëndësishme që një pjesë e madhe forumeve me ndodhin në Kosovë, sepse është ndjesi ndryshe kur palët e tjera vinë e vizitojnë Kosovën, e njohin Kosovën nga afërt. Pse? Sepse bota virtuale ka gëgja shumë negativitet, sepse fëqinjujën verior, prodhën shumë propagandë kundër Kosovës. Dhe shumë e rëndësishme që mos me prezentu vetëm Kosovën në jashtë vendit, po dhe me tentu me pru sa ma shumë njerëz që ta vizitojnë Kosovën edhe ta shohin Kosovën qysh gjallënën, qysh frimën. Këtu lu një rol shumë kyç diaspora jonë, jo vetëm që sjellin familjarët e tyne. Po kishim më herët edhe një grup prej 50, ka qenë më herët para 3 muajsh, 4 muajsh, një grup prej 50 ca gjerman, do më thënë biznesmen gjerman, afaris gjerman, këtu ishin dhe është përmend disa kompani të rëndësishme që kanë pas interesim realisht këtu. Çfarë ka ndodhur me këtë drejtim? Sa janë ofruar aty? Ne kemi vazhdimisht grupe të ndryshme, do të thonë shoqata, platforma ekonomike që vizitojnë Kosovën, që njohin potencialin e Kosovës. Kjo ka ndodhur përmes konsulatës tonë në Stuttgart, përmes ambasadës tonë në Berlin, që ka qenë një grup. Po ashtu tash sot jemi tu po ashtu të mbajt përmes ambasadës tonë në Kroaci, angazhimin e palës kroate, cila ka ardhë me njofterinin, me i taku. Synimi jonë është si institucion me kriju hapsira facilituese ku bizneset takon me bizneset. Sepse shtetit i takon me kriju këtë hapsir facilituese. I takojmë bizneseve, mandej me i bo marveshjet mes bizneseve. Për neve si Ministri e Punëve të Jashtme, është prezentimi i Kosovës, promovimi potencialit që ka Kosova, promovimi i sektorve prioritar, ku ka hapsir, dhe ku kemi shumë kjartë sugjerime për trende, si përshamu sektori ICT-s, sektori prodhimit, sektori i agrikulturës, dhe në kuadrë të drejtimit. Po kemi edhe hapsir për sektor shumë spesifik, përshamu strategjia e re për energji, është e fokusume të kjo pjesa e hapsir, do të thonë, energjisë të ripërtrishme.
Kështu që në këtë drejtim, synimi jonë është kjo. Po ashtu, bashkë me Asociacionin e Komunave të Kosovës, na kemi fillu me ndërtu një klaster i cili është vetëm për diasporën në nivel komunal. Është shumë e rëndësishme që politika qendrore me ra në nivelin komunal. Do të thonë, investitori strategjik është vërtet që aplikën në kuadrë të qendrorës, për me marë statusin investitor strategjik. Mirë po në fund, ai është me një komunë, edhe në atë komunë ka zyrtar përgjegjës, ka divizione drejtori përgjegjëse. Në mënyrë të institucionalizuar. Lehtësimi i procedurave, sepse gjithmonë është thënë që kanë problem në procedura, si të lehtësohen këto procedura për të krijuar një biznes këtu. Do të thonë, sa është bërë në këtë drejtim, sepse gjithmonë përmendën me vite kjo çështje. Sa është bërë Ministri i Punës jashtëm? Këtë drejtim. Unë që më pas një one stop shop, un kuadër të platformës tonë për me promovuar Kosovën, për me ndërlidh bizneset e ndryshme me Kosovën përmes informacionit. Ne jemi mekanizmi i cili e promovon Kosovën, i cili kalon informacion për Kosovën. Në momentin e parë ku ata kyçën në kuadër të, domethënë jenë prezent në Kosovë, jenë ministrit e linjës, nëse për shembull tema që investitori strategjik e bjen ka të bëjë me plastikën, me reciklimin, ajo takon ministrisë ambientit. Mirë po këtu e kemi pa që ndër vite është punu në formatin e ishujve të ndam. Në kontekst të ministrisë. Ne si Ministri e Punëve të Jashtme po punojmë për me epru këtë lloj centralizimi sa i përket informatës përmes misioneve tona diplomatike edhe konsulore. Ndërsa, në momentin që vjen në Prishtinë, janë disa ministrit linjës që janë kyçe në këtë aspekt sa i përket pjesës ekonomike. Është Ministria e Ekonomisë, është Ministria e Tregtisë, Ndërmarrësisë dhe Inovacionit, mendoj është Ministria e Ambientit, po mbaret nga tema. Ktu po ashtu është punu në nivelin e qeverisë, do të thonë është rimendu kjo pjesa e agjencive specifike, cilat janë në sistem, që me pa çush mundemi me e avancu rolin e tyre. Në ndër vite është kemi kriju struktura. Pra kjo është një sqarim i ri tani për bashkëdhëtarët që ta dinë thjesht, domethënë kjo është procedura që e thatë se via institucionale që shkon. Ne jemi të punuar për me lansu produktin Made in Kosovas, edhe shumë tek kur jemi vetë analizojmë pjesën e platformës po dhe pjesën e kandidatit. Kur jemi edhe tek pjesa, sepse gjithmonë thuhet tek aspekti i prodhimit, sepse e përmendën diplomacinë ekonomike, këto kulturore, turistike, tek aspekti turistik, sa është i rëndësishëm kjo çështje, si të prezantohet Kosova? Ka diçka të tillë. Është shumë i rëndësishëm. Në fakt Ministria e Punëve të Jashtme është duke punuar këtë drejtim. Nuk po mundem me kalu komplet finalin, por besoj që do të kemi një bashkëbisedim pikërisht për këtë projekt që është u zhvillu këtu, i cili ka të bëjë me shumë të thjeshtë promovimin e potencialit turistik. Shikoj, ndër vite numri i turistëve në Kosovë ka filluar të rritë, jo vetëm në Kosovë, por në Ballkan, që është shumë sinjali mirë pozitiv. E dyta, kemi një ofertë shumë specifike, e cila ka fillu me ranë sy tek turist potencial, ka të bëjë një turizmi dentar, është si fush që ekziston në prakti, por nuk e kemi njoftë si kategori turizmin dentar. Një pjesë e madhe e bashkëdhëtarëve tonë vinë me kry shërbimet të turizmit dentar në Kosovë. Pjesa tjetër ka të bëjë me turizmin kulturor. Kosova ka rreth 50 festivale, cilat me një mënyrë se tjetër bim rapa, jo vetëm mërgatën të në rastin e festivaleve të maja si Sun Hill ose Doku Festi, po ka dhe festivale shumë të mira rajonale, cilat vazhdimisht janë duke u rritë dhe duke u zhvillu. Kjo, sepse kërkesa është prezente. Për shembull kemi Green Festin Mitrovic, Anglos Festin Gjilan, Etno Festin fshatin Kukaj. Kjo është oferta jonë kulturore që duhet me u plasu sa më mirë pe anës tonë si Ministri e Punëve të Jashtme, për faktin që ndër vite nuk është që u bë shumë në këtë drejtim, po edhe për faktin që ky institucion nuk ka pas një mekanizëm të tillë. Shto këtu elementit të... Një tutje do të gjenë bështetje këto... Po, ne kemi pas takim të regullë me gjithë i zedarë, sa i përket diplomacisë kulturore, po ashtu Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit është duke redizajnu konceptin e ri kulturor. Pikrisht e aspekti i kësajt, a mund të flisni edhe në aspektin tjetër nëse është kompetence Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës kjo çështja e hapjes në një muzeu ku do të paraqiten gjanat që kanë të bëjnë me zakonet, traditat, me veshje tradicionale dhe këto që mund një i huaj dhe të shkojnë dhe të vizitojnë ato, si që janë muzeje të ndryshme të kombëve të ndryshme në shtetet. Po,
Po, unë mendoj, ky është mendimi pe perspektivës së Ministrisë Punëve të Jashtme, mendoj që brenda Kosovës duhet t'i furnizojmë muzeet tonë, sepse ndër vite i kemi lënë anash, komplet trashëgimia jonë është lënë anash, po edhe jashtë Kosovës, pikërisht kjo platforma mobilitetit synon të përcjellë sa më shumë ekspozita, sa më shumë promovime të librave, sa më shumë pjesëmarrje tonë prezente këto lokacione, po edhe gjejm forma të pjesëmarrjes tonë statike në ato lokacione. Ju jeni shumë të vedishëm që, për shembull, ndër vite kanë qenë disa qendra kulturore që kanë ndodhur në për lokacione, tri lokacione realisht. Ato, në fakt, është shumë e rëndësishme këtu ta kuptojmë që ne nuk kemi pas qendra kulturore të çfarë nënkupton një qendër kulturore. Është tjetër nëse Ministria e Punëve të Jashtme paguon një qira, dhe është tjetër nëse ne ndërtojmë një koncept të një qendrës kulturore e cila përfshin segmente të ndryshme të kulturës më rana saj. Kështu që në këtë drejtim, ne nuk besojmë në rolin e pagesës për një objekt specifik, sa të them që kemi një qendrë kulturore, po besojmë në konceptin që qytetari diplomat, po ashtu e luan një rol shumë aktiv jashtë vendit, sa që mundemi me gjithë forma kreative për me pas prezencë sa më të madhe. Synimi jo në tarme, ne kemi pashtu një marveshje. Shiko, ne kemi gjithë dy qendra cilat kanë qenë jo funksionale. Kemi gjenë qendrën e Malmës, sepse qendra që ka qenë në Zvicër ka qenë në bodrumin e konsulatës tonë. Njerët e të bërë si qështje problematike, mbyllja e tyre... Po që ka, unë e kuptoj që disa persona mund të bëjmë problematike, po ne du t'i këthemi... Në aspekt institucional, po, këto janë aktive apo nuk janë? Qiko, ne kemi një marveshje me palen shqiptare për me i bu qendrat e përbashkë këta. Dhe këtu ka një marveshje, po ajo marveshje që është në shku për mu pak është e pak kuptimshme, sepse nuk ka një kosto financiare. Unë nuk jem nga ata politik bërës që fletë vazhdimisht në dëshirorën. Është shumë e rëndësishme që të kemi... Kur të kosto financiare, kjo bjen bi bugjetin e dyja shtetet, apo... Pikërisht, në dyja shtetet. Cina është adresa? Adresa është e përbashkët. Diaspora jonë është e përbashkët. Është shumë e rëndësishme që diaspora jonë tjetë e përbashkët. Ne është një diasporë shqiptare, nuk jem 5 diaspora shqiptare. Që që këtu... Funkcionimi i tyre, realisht, tu ka huti këtu në këtë qështje? Unë nuk besoj që ka huti, për kundra zi. Dere sa ju thani që këto janë një funksionale dhe nuk dhjetë... Unë thash që këto qendra... Po jo, unë thash që këto dy qendrat, cilat ju referu si qendra që ne i kemi mbyllë, këto nuk për mu kanë qenë qira që i ka pagu Ministria e Punëve të Jashtme në këtë rast, ose ishë Ministria e Diasporës. Në kohën kur ka qenë Ministria e Diasporës, ka angazhu persona përgjens cilë e kanë menagjua qender. Unë nuk besoj në konceptin... Po, kanë qenë në kompetencën e Ministrisë Kulturës? Ka qenë në pjesë... Jo, është pjesë e ligjit të Diasporës, ku thuhet që Ministria e Diasporës do të caktoj një koordinator, do të caktoj bordin asaj qendrës. Është totalisht e pakuptueshme qysh mundet një ministri me caktuar një koordinator përderisa don asaj qendre mi ia dhon statusin e një organizatës qeveritare. Nuk i takon shtetit me ndërlidh, do të thonë institucionin me caktuar pi Prishtinës në një koordinator, po ai institucion me funksionu si organizat, sepse kjo është ndikim direkt në ligjin e organizatave qeveritare. Asnjë shtet nuk e lejon, ajo është totalisht nuk ka kuptim. Për këtë arsye në fakt po ndryshojmë po ashtu ligjin. Po ndryshojmë ligjin për diasporë. Do të thonë ndryshim të edhe këto pikërisht e këtyre qendrave do të ndodhë apo nuk do të ndodhë. Shikoj, ne jemi aktualisht në dialog me disa qendra, për shembull në rastin e Malmës, e kemi pasur një bashkëbisedim dhe kemi tregu ku qëndron pozicioni jonë, kemi dëgju pozicionin e bashkëkandidatarëve tonë, edhe për neve shumë e rëndësishme që ne të krijojmë hapësira kulturore ku mërgata jonë ketë një ndërlidhje. Ka shumë mundësi që në vendet të ndryshme të botës, ne të marim pej paljes pritse një ndërtej specifike e që bashkarish punojnë, bëthon një ka modelet të pa fundme, është shumë e rëndësishme që ne mos të i personalizojmë objektet, bëthon mos të shohim një qendrë kulturore që është e filan fistekut, po ajo nësë është qendrë kulturore për e Kosovës, du të me pas një vijë institucionale që ndërlidhët me Kosovën. Shë që në këtë drejtim, synimi jonë nuk është që të menagjojmë, unë tashëm fillimë, për neve është shumë e nësishme që të mbajmë diversitetin. Po, të mbajmë diversitetin, të kemi gjithë përfshirje, të kemi të hapur për gjithë, po edhe të shtojmë vlerën në kuadrë të rrugëtimit. Sepse, generata e dytë dhe tretë që po vjenë, është generatë
digitale në shumicën e rasteve. Është gjeneratë e cila kërkon shumë më shumë substancë sa i përket ndërlidhjes me vendin, do të thonë do me ditë çfarë programi ke për ta, çysh mundën ata me ndihmu, çysh mundën ata me mësu, sepse nuk është ideja na me ofruar një program i cili vetëm i ndihmon Kosovës. Ideja është më kon fitimi për bashkët. Aty ka sukses. Dhe këtu jemi tu shumë thjesht tu pa modelin e Izraelit dhe Irlandës me këto dy shtete, sepse këto janë modelet e suksesit në këtë fushën e angazhimit të diasporës. Sidomos modeli i shtetit Izraelit është një model ndërlidh shumë i mirë dhe në takimet tona zyrtare, normalisht që kemi kërkuar ndihmë prej këtyre shteteve, normalisht që jemi tu punu për iniciimin e marrëveshjeve, ku ata munden me na ofrojnë ndihmë në fusha caktuar. Ka shumë, sikur kjo pjesa e ndërlidhjes është shumë e mirë, për faktin që është i vetmi sektor ku shtetet nuk kanë një lloj krahasimi, sepse diaspora që do të mukthyn Izrael, nuk do të mukthyn Kosovë, do të thonë ata nuk janë të rrezikuar në këtë fushë, në asnjë format. Kjo është një prej sferave që i ofron shteteve mundësi me bashkëpunu pafundësisht. Një program që ka funksionuar mirë në Irland, ka potencial me funksionuar mirë në Kosovë, mirë po duhet gjithmonë me i pas për bazë parametrat e diasporës tonë. Ne nuk e kemi, për shembull, nuk e kemi një St. Patrick's Day që e ka Irlanda, që është një ditë kulturore që e feston këtë bota e mishnën përmes Irish pubs. Është kështu që thojnë në botën e gjuhës angleze free PR. Na nuk e kemi një element të tillë, por nuk do me thonë që ne nuk mrim dhejtë një stadi ku kryojmë një produkt. Një produkt diçka e tillë. Ne du të vazhdim e shqyrojmë. Festat e pavarësisë, janë ato që na mbledhin për 28 nëntor edhe për 7 mesh shkurt. Për te festave pavarësis, kalendari joni për bashkët edhe me palin shqiptare, kalendari kulturor, ndërlidhet me ditëlindjen e nanës Teres, Këndërbejot, ka do të thonë aktivitetet të ndryshme që neve në ndërlidhin edhe korin tonë diplomatike ndërlidhin. Edhe ne duhet me synu që këtë tashigimi që kemi, dal ga dal ta qesim në pa, e para, po dhe dyta, të kryojmë hapsir për gjeneratën e mësoj për vendin e origjinës së prindëve të tyre, sepse ata janë gjermano-shqiptar, zvicrano-shqiptar, suedezo-shqiptar, kështu që është shumë e rëndësishme të jetë në përputhje me palën tjetër. Unë mendoj. Sa janë të involvuar në këtë, me që e përmendet që ka të bëjë ndërlidhje me, sa janë të involvuar të rritë apo njerëz të cilët të shkencës së cilët janë që i konsideroni ju si intelektual në diasporë, sa janë të involvuar në këtë strategjinë tuaj apo në këtë projekt? Ata janë targeti jonë kryesor. A janë t'involuum, dhe them, këto janë të paraparë këtu? Ne kemi mbajt 16 takime të dialogut me mërgatën. Vazhdimisht mbajmë bashkëbisedime me grupe të ndryshme për me kuptu substancën e kërkesave pej venë ndryshmë. Unë thash, dalojnë kërkesat mes Gjermanisë, me dhe kërkesat e Anglisë. Këtë projektin në këtë strategjin, apo që keni ju... Rol kryesor kanë këto kërkesat që kemi pranu për bashkat dhe darbe. Ti involuim direkte në këtë projektin? Po fakti që kemi zhvillu bashkëbisedime, ato kërkesat në kuadër bashkëbisedime vjen me një mënyrë direkte për strategjin dhe për qasjen tonë. Për këtë arsye për mua është baza... Shiko, normalisht që në takimet, sigurisht. Kemi gjithë pajtushmëri, po ka dhe ka specifika, unë tash, për neve nuk është individi që cakton një institucion, po është komuniteti. Po, ne duhet po ashtu të kuptojmë që grupet e interesit caktume mund të qenë edhe ma gjërshme se ata që janë shumica e që e mbajnë një lloj distance. Kështu që unë e njoh, pretendoj me njoh mirë këtë fushë dhe me njoh hisedart e mirë në teren, çka ne jemi të synu është me institucionalizu qasjen, e para, e dyta, me ndërtu mekanizma ku nuk është pa tjetër, dhe më thonë, ta njohësh ministrin, zëvendës ministrin, ose zyrtarin e institucionit XY, po të krysh shërbim. Do të thonë, ne jemi këtu për me ofru shërbime për qytetarët, po dhe mbi gjitha me ofru kreativitet në kuadër të qasjes. Mund të flasim shumë për diasporën sigurisht, por koha sigurisht na nuk na strategjia për regjistrimin më efektiv të mërgatës. Çfarë ka ndodhur në këtë drejtim? Si e keni? Aktualisht jemi tu punu me Agjencionin e Statistikave të Kosovës. Ju jeni të informuar që në shtator do të kemi censusin. Do me thonë për mbahat në shtator, që jemi të punu me ta, me zhvillu metodologjin për regjistrimin e jashtë vendit. Kemi disa shembuj të mirë,
po dhe disa shembuj të këqit të regjistrimit jashtë vendit. Kemi edhe një monster. Në fakt, ende jemi në finalizim të metodologjisë bashkë me Agjencionin e Statistikave. Po synimi jonë është që me e regjistru dhe mërgatën në kuadër të këti rrugtimi. Kështu që ky është shumë intensiv i bashkëbisedimeve dhe qysh i takon Agjencionin e Statistikave me leç, që me i marë pytësort final, me marë impulsin, po edhe me diskutu modelin, është dokumentu në këtë drejtim dhe është shumë e rëndësishme në fakt kjo pjesë, sepse besoj shumë që një bazament i suksesshëm duhet jetë i bazuar në evidencë. Do thonë, edhe për me hapë një qendër kulturore, edhe për me hapë një institut caktum, edhe për me dediku fondet caktume, kjo duhet më kohë në proporcion me qka kemi prezent. Do thonë, në këtë rast, është shumë normale nëse bazohemi në të dhëna, të kemi lokacione ku ka shumë a shumë aktivitet, sepse ka shumë a shumë prezencë. Do thonë, na synojmë edhe kjo në ndimon neve dhe për shërbimet e tona konsulore. Kjo, më është duke u punu këtë po, vendim. Qëfar këndohë me transferin e dijes nga mërgata në Kosovë, sepse e përmendët pak programin, por me gjithate... Po, kemi lansu programin për diplomaci qytetare, kemi aktualisht 10 persona, synimi jonë si qeveri, kjo është pjesë jo vetëm shumë e rëndësishme në kuadrin e Ministrisë së Punëve të Jashtme, po është në nivel horizontal si politik. Komplet angazhimi i diasporës është në nivel horizontal. Pothuajse në të gjitha kabinetet e ministrive të linjës ka mërgatë të angazhume, si staf. Është një përfshirje në gjitha institucionet. Po, na kemi edhe në kuadrin e ministrisë, ministra e punëve të jashtme është po ashtu shembull. Është në gjitha sferat e jetës, si nga aspekti politik, ekonomik, kulturor, shoqëror. Po, po, pikërisht. Tu këtu është punuar, na patëm edhe një udhëzim administrativ sa i përket përshpejtimit të licencave për pjesën e shëndetësisë, jemi të punuar aktualisht me Ministrinë e Arsimit për pjesën e arsimit lartë, për kërkesat që kanë diaspora shkencore, për angazhimin e tyre, kështu që këto gjitha janë në lëvizje, është shumë e rëndësishme me e kuptuar di, unë e kuptoj pe janë qytetarit, i cili ndoshta nuk mundet me pas gjitha këto informacione, të detajuar të mbrëmshme, mirëpo ne vazhdimisht jemi të synuar që me e përmisu komunikimi me qytetarët, komunikimi me mërgatë të tonë, po mbi gjitha me erit kapacitetin e kuadrët misioneve tona diplomatike. Kështu që në këtë drejtim, ne do të kemi shumë shpejt një thirje për diplomatri në kuadrët ministrisë, në mënyrë që me erit kapacitetin e mbrenshëm që kemi aktualisht. Kur jemi tek votimi në konsulata dhe në ambasada, sepse është një ndër kërkesat e kamerës me bashkëdhëtarët, çfarë ka ndodhur këtë drejtim dhe aktualisht pritet diaspora jonë që të votojë në Unë pres që diaspora jonë të votojnë në zgjedhjet e ardhshme, e para. E dyta, ky, po, pikërisht, ky është premtimi joni, si qeveri. Pres që grupi ad hoc i cili është kriju në kuadër të palëvizjes. Unë pres, do të thonë ky është pritshmëria ime. Tani, unë pres, sepse aktualisht, komisioni ad hoc, unë nuk jam deputeti i Republikës Kosovës. Unë jam zëvendësministre që mbulej këtë portofolio dhe është kërkesa ime direkte, po ashtu për gjithë ata deputet që janë të angazhum në kuadrë të komisionit ad hoc, që e udhëheqë zoti Abilar Tahiri, të avancojnë në reformën zgjedhore, ku një nga temat kryesore është pjesëmarrja e mërgatës në zgjedhje. Donc këtu pres pashtu edhe për mërgatës që t'jenë zëshëm, karshe deputetve të Republikës Kosovës, që kjo reform të avansot, është në kuadër të kuvendit aktualisht. Ne si Ministri e Punëve të Jashtme kemi kërkes të vazhdushme në këtë drejtim, edhe normalisht që unë pres që kjo model i votimit të avansohet. E para ka të bëjë me faktin që ndër vite, diaspora jonë ka pas problem për me u qasë kutisë votimit, përshka këtë procedurave të pakuptushme burokratike. Këtu pres pashtu një angazhim dhe një efikasitet të KÇZ-s, sepse mendoj që Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve ndër vite nxjerr raportin e sfidave, e një prej sfidave për këtë komision, pashtu ka qenë vota jashtë vendit. Një tjetër çështje, e përmendu më herët shkurt, mirë po megjithatë më konkret nëse mund të jeni tek institucionalizimi i mësimit shqip. Në institucionalizimin e mësimit plotësues gjuhës shqipe me vendet që ne kemi në rastin e Suedisë, ne synojmë me gjithë forma fish për me pa ku mundemi ne me ndihmu. Në lokacione që nuk e kemi, synojmë që të punojmë me shtetet
price, po edhe në format të tjera si me qytetarët tonë. Këtë do të acceptojnë ekspertë e fushës, sepse ne si ministri, po, shikoj ne si ministri e kemi kjo do të jetë ne këtë vit po ashtu, këtë vit do të mbajmë seminarin kombëtar të mësimit plotësues gjuhës shqipe, ku do të ftojmë gjithë mësimdhënësit e mësimit plotësues gjuhës shqipe, dhe në kuadër saj do të po ashtu do të kërkojmë inputin e tyre në kuadër të draftit për mësimin plotësues gjuhës shqipe çështë gjuhë. Ministria e Punëve të Jashtme, sa i përket pjesës së mësimit plotësues gjuhës shqipe, e ka për detyrë me i adresu kërkesat e mësuesve, ka për detyrë me sensibilizu prindin diasporë, bashkarisht me RTK-n dhe me instancat e tjera, në mënyrë që prind neve na vynë me funksionalizu këtë kënd, sepse mësimi plotësues ka potencial për 200.000 nxënës, mirë po statistikat institucionale që i kemi janë vetëm 30.000 që e vijojnë mësimin plotësues. Do thonë, ne kemi një hendekt mes potencialit dhe mes asaj që ka ofruhet. Mirë po, ne në këtë drejtim po synojmë me arrit këtë ofertën tonë, me institucionalizu përmes kërkesave që kanë misionet e caktume. Për shembull, na kemi lande të ndryshme të cilat e paguajnë mësuesin e gjuhës shqipe. Kështu që në këtë drejtim ka avancim në disa lokacione, ende pritet me lëviz diçka. Në Zvicër për shembull është quajtur Lapshi. Quhet një problem, është Lapshi dhe në njëjtën kohë është shkolla shqipe tani që funksionon nga viti 2018. Do thonë është kriju një paqartësi këtu dhe ka pas sigurisht mospajtime mes prindve faktikisht një kuti se cila është shkolla e duhur, shkolla shqipe, apo lidhja arsimtare dhe prindve shqiptare në infrashe. Do të thotë si e shihni ju këtë problematikën ndarjes në dy shkolla, është e ligjshme kjo, apo mund funksionojnë ata në këtë formë, apo cila është dora e shtetit në këtë drejtim? Shiko, kërkesa ime e vetme e Kërshi Bashkëdetarëve tonë është që të afrohen e para. E dyta, unë e vlerësoj jashtëmase angazhimin e lidhjes së arsimtarëve shqiptarë ndër vite. Pa Lapshin, sot kishim pas një situatë këtë ndryshe. Lapshi, me vetë organizim, me kapacitetet që ka kriju ndër vite, e me ndimes që ka qenë simbolike për anës së shteteve, ka arrit me mbajt gjallë frymën e mësimit plotësues në gjuhë shqipe. Besoj poshtu, paralel me këta, që në këtë drejtim, bashkarisht na duhet me avancu punën e cila në asnjë moment nuk mundet me i humb kreditat që kanë mësuesit e gjuhës shqipe që kanë ofruar mësimin plotësues pa pagesë, vullnetarisht, me shumë sfida. Këtu kërkoj pej gjithë hisedarëve, cilët mund të kenë ngatresa me njëri tjetrin, t'ju largohen pjesës së personaliteteve, të mendojnë të mirën e përbashkët edhe të avancojnë kauzën e mësimit plotësues gjuhës shqipe, sepse unë personalisht nuk e kam identifikuar asnjë element tjetër që të bën shqiptar jashtë gjuhës shqipe. Edhe për mua është shumë e rëndësishme që gjuha shqipe në këtë prezencën e dinamike të globalizimit ku gjuhët e huaja dominojnë, të përfshi edhe unë personalisht kam një pjesë të madhe të jetës time kam kaluar në vendet e Amerikave. Komplet rrugtimi im akademik ka qenë në gjuhë tjetër. Ndonjëherë unë vetë e gjej veten para një prezencës ku ka terminologji specifike që nuk ja gjej fjalën shqipe, nuk do të thonë që s'ekziston. Kështu që në këtë drejtim mendoj që ka hapësirë me u avancu pjesa digjitale, kompanitë e ka një mundësi, sidomos sektori privat e ka një mundësi të pa fund me kriju animacione, me kriju programe, jo vetëm për diasporën, unë takoj tri e treja në Kosovë, cilët kanë problem me u shprehë në gjuhën shqipe. Kështu që na kemi nevoj edhe për mrenda, edhe për jashtë vendit. E dyta, ky rjetizim i mësuesve me qenë prezent, me qenë në ndërlidhje, edhe me palën shqiptare. Po mbi gjitha, sa i përket pjesës së kurrikulave, ku është punu ngushtë mes Kosovës dhe Shqipërisë, ku është nxjerrë betaria, është shumë e rëndësishme që tekstet shkollore të jenë në përputhje me kërkesat që kanë prindrit edhe pala në diasporë. Sepse nuk mund të presim që ai fëmijë i cili është lindë rriti jashtë vendit, të ketë një çështje të njëjtë si ai fëmijë i cili lindet e rritet brenda vendit. Kështu që këtu ka hapësirë për përmirësim, po ekspertat duhet ta bëjmë punën e tyre. Konkretisht do të thotë një shkurtimisht plani i ministrisë për këtë vit, nëse mund ta përmbledhësh. Po. Në këtë vit ne jemi të fokusuar sa i përket pjesës, po,
Sa i përket pjesës angazhimit diasporës, jemi të interesum me punu në institucionalizimin mësimit plotësues gjuhës shqipe. Jemi të interesum me punu në ofertën e kampeve verore dhe dimrore, ofertën e aspektit kulturor që ne afrojmë, për cilin e kapacitetit, do më thonë, pjesës kulturore për Kosovës në ekspozim jashtë vendit, në lidhjen e qytetarëve diplomat, ku diaspora jonë luan një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm, rritjen e kapacitetit të programit për diplomaci qytetare, ku sa ma shumë profesionistë tri e treja në diaspor, të kenë mundësin në ndërlidhen me institucionin për mes angazhimit të tyne profesional, në këtë drejtim angazhimit diasporës në përbordet e ndërmarjeve publike, është shumë i rëndësishëm, e bin një ekspertisë saktume, vin në kuadrë të bordeve, në mënyrë që me dhonë qatë kapacitet që kanë ata kësaj për këtë pjesës ekspertizës, angazhimi ty në koncept dokumentet, në strategjit nacionale, ku munden me e kanalizu ekspertizën e ty në përfushat saktume, për shambull, problemi me ujrat, problemi me energjin, ku ka jashtëzakonisht hapësir të madhe. Ne si ministri përpunoj me identifiku potencialin përmes misioneve tona diplomatike, për në ndërkohë me ndërlidh me kërkesa që ne kemi këtu. Edhe fundit, po jo ma pak e rëndësishme në këtë drejtim, është avancimi i kuadrit ligjor, po flasim për ligjin e ri, po flasim për strategjinë dhe po flasim për protokollet të cilat jemi tu zhvillu në mënyrë që me institucionalizu komplet këtë vullnet politik, po edhe këtë kërkes të ka mëqme të bashkandetarve tonë. Unë nuk mundem, po ashtu në kuadrë të rukëtimi tonë, shumë e rëndësishme me kuptu që kjo shkrirja dë institucioneve e ka pas hapsirën e vetë dhe kohën e vetë, edhe në kuadrët misionet tona, me kërku dhe bashkandetarve tonë me qenë shumë atë zëshëm, me qenë atë zëshëm me kërkesa, ka shi shërbimeve që i kanë marë, që nuk kanë qenë shërbime mjaftushëm të mira, sepse mendoj që kërkesa edhe informimi i qendrës o shumë rëndësishmë. Edhe në këtë mënyrë, kërkoj një rol aktiv të qytetarëve tonë me na informu. Atërë, zonja Goshi, ju falenderoj për këtë bashkëbisedim. Ju falenderoj shumë për ftesën. Atërë të ndëruar shikues, këtu është dhe fundi i këtij bashkëbisedimi. Bashkë, miru pafshim.